Esnafi, esnafi fundi mbeteti. Esnafi, esnafi fundi mbeteti. Pa u farure, gje me qika, jo nuk nahet, Mitrovica. Daj me njuna, njuna, më fund ta krisim edhe një herë. Ti të dalë mejdan, që ka dhe kusha Musa. Bac! Lesha ti kupë shtreq, shaki, shathimi ki. A vështirë? A erdhe me më kallzu që ja ke njës punës para meja? O bac, a ke fjetë mirë? A ke konë mirë? A ke pa ondrra t'mira? Diri tem që ko. Du të të kallzoj një send. E di. Si e din, pi ka e din? Kush të kallzoi? Po më doket ai e ka ma sjell atë farë Hajdarin kësaj dhe ti. No, nuk ka konë Hajdari këta. Që për rrenë? Ti s'po ki ftyrë plakin me rrejt. Ti e ka fsheh diçka prej meje, po s'po kallzon. Qa ditë që ta marrë vesh, ma mirë hup se këtë flokë më t'i nuk. Oh, qëllo, qëllo, nervozohet me Albulenën e në të une që të poterën. Qap! Mos ma përzi grujen, qap! Mos e fut të vorbulla turbullta. Lëre atë në veti. Që është apo të thamë, ti e ka fshehë diçka. Unë Hajdarin e kum pa që sillet kadeski, se budall nuk jam. Po që tu po co, në vend pune, në punëtori këtu mos më ma pru. Nuk, asnjëherë s'ka konë këta. Pse më rren? Nuk rrej. Qa di që e marrë vesh kup ma mirë, a more vesh? Nuk jam bën të më qaf asnjë send? Mirë, ani, ani bac, ani. Që tash bjeri porosit që kanë me ndreq njerëzit edhe ta kryjmë punën. Hajde. S'kam pro porosia pi dje. Ish asnjë, a? Asnjë. Bash mirë. Edhe unë të marrë pushim sot. Pa shkon jeta veç me punë. Edhe ashtu e kam një takim të rëndësishëm shumë jeta vdekje është. Wow, Alisa? Shumë Alisa. Hajde. A të venu? Ko po shkon tërës ka kiqkën. Esnafi, hajde te esnafi. Esnafi, esnafi fundi mbeti. Oh, të fo! O tani, E ndreqe! u ndreq, pi ban kjo. E peshe prapë. Jo, be, a? A, veç pak se do këtë s'të i ka fort. Hajde se se e ndreqe tani që Ta e preshe prishta. për s'dyti herë. Këtë prishta për pi qëtë bacit që të një zla këtë po do veç mi shit me ik pi dyqanit. O të fo. Gjiponi ajo kur ja qase çantën ftajrës. Kur gjo, kur gjo kuku me pa qysh me ta, u zverdh, do me thonë komplet u zverdh. Edhe mirë ja bëj, mirë ja bëj se këtë në dëmazëllë këtë bacit që shto do të m'ja bo jetën m'ja vëzim. Shami forti. Po, jo. A gjitha baci? Kur që baci, a gëzën baci me thonë, se pa asfalt e shtri. A kallzon, kallzon, që folshin be se i ndesha të folë, nisi ama se mora vesh. Po ku që be i theke dhe me ty të kam amanet për këti lirimit, mos i ngo këti me lafët e halkeve, që si, që si se në palidhje. Me shohash, mezën e ka ndërkësul, për qatë e pregatitën të rjenin, o farë dela veragjie, pjak është. Po thua, po se i nisha une, a për që ata i ka? A, po një me plak, plak. Dela se di. veragjie. O, në ne, a di qysh, në është pak po dal jashtë teme, po më kupton, besoj. Shprehu. A mos kina i pare bësh be desa të vje rruga se kom me qëll. Kom be si s'kom, sa duhet. Po sa mos më shkruaj be tek i regja se vallaj fytyrë mos po kam. Si po hi veç po më këshyr shtremt edhe atë sa veç do bë këta. Që, no. Nani këto dalin edhe për 15 qebapa jogurta dalin. E po, net të tovës që kësha ojna. Ti e keni zemrën e madhe E të keni. madhe kina. E Po kini. hajde se vajnë rruga. Ama na ka vëna be? Jo, jo, hiç mos i qamet ka rroga. Jo veç farë dhe bacin të bukës as men të rrogës si ka. be. Mua, Hë? mua. Erdhe be kaumja. Kush qërë? Rruga. Kush? Që rruga merë? Ka dal, o nani bash të foq tash erdh dhe rruga. Po, me qëllo shef. Shefe. Pret? Oj, nani, a mos ke marrë naj honorar ti? No, bë pse? Qysh be, që kjo rroga jote është, a? Po, rroga jeme kjo? Qysh be ti rrogë ma shumë se unë je tu marrë, a? Po, a ka dalë me gjia për zot? Po ka dalë me se une, mu mytë në të punu me sa ata, ti këtu vishë rri rrogën ma të naltë se une. Malo Morgan, unë kam shkollë të mesme. Po jo, ti s'ki faj, jo kur të vijaj, unë e kam u morë vesh me atë me atë plakin, atë, o, kam ja bo t'bakrit atë ma, më e me që be faj. Që be be skrëllite, më sa ka ardhë? Skrëllite. Jo, jo, e në unën mu s'më vjen. A ke vrejt edhe jeta dy qysh sot më hec, ha? Këtë të poshtë. Të ngrejsh në këmbën e meshte. Ha? Në këmbën e meshte ngrejsh. Ngrej unë gjathtën. Po, po. Esnafi Hadet esnafi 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 fundin beti Hajdar! Deftërsh! Faqezi! I prisht! Shka ki jo bazë? Shka, shka e qu pesh? Shka i të folë pa lidhje? Hajde folë ma shpejt, nëse ki dhe një punë të rëndësishme kallëzo se s'kam vakt më t'ngu kopallat e tua unë këtu. Edhe part kemi me ngu, makar! Që 50 vjetë 600 s'ka guzu kërkush me ma qitë zanën e zi. Ti u bane me folë kesh për mua! O bazë, o bazë, shka, i të, shka pas me folë ma unë për ty, se pasha që të dy sy, mu që rofshin që nëse kam folë, unë për ty shka kam folë, pikë që e goje veç mirë ka dolë. Shëti! Mos i ban be dritat e sëve, makar. Marre të më të ardhë. Ke folë keq, i ke thonë, mere me men, ke thonë, dua ajo qika është qika jeme. A i çfarë akuza o kjo? O, po ti jam e llafe xhanoni ti të hongër o bazë. Pa, bash cullë të njarë bëmosh. Se di, veç ti shka e mam punë që të budallit, po që këtë sen shumë të zotë mogër. Ja, ja, që po thamë. Nuk e di arsyen që e ke marrë këtë iniciativë me ma njollos emrin tem n'çarshi dhe në familje. Po një po të thamë, gabova dhe një herë e lakova emrin Musa. Kam të po Po po. Pushka top të bo, bac, ti, a xhanonit. Xhanonit thojnë e të mshelet në shpi, se publijet në dho kam ja qu ku ta zonë, zhak në me kre. Një mot kimi e hongër xhanonit. Gjuj kërshmur, gjuj pëshur shanë kushk. E pikti momenti, bac, i e i arrestum nga neni 9 paragrafi 3 alibi 4 për fyrje të policit zyrtar në orar punës në zyre të vet. Shtini dur që do. Hongër formë. Shtini marre dur se më ta Shtini dur. Na qac. Hajdar ka dale, po s'po një me agia. Po një erdha me, me kalu kohën më pak më baj gare ti me njëherë more zjerm. Me mund dur të shtini që to mos të kapi unë me zor se zhak të krejnë për stanic dur të mi shti më njëherë të thash. Mos përdori forcë më njëherë. Unë e di që ti zhak ngrin, atë në di po. A di punë është, na hu morë vesh me si njerëz mor burr, ka dale çfarë burgi, çfarë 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 hamomi, çfarë ti çfarë një herë pa prishën krejt, shi shi. Shi, fund apo sa. Ah, ndër. Çfarë çfarë? E, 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 be, bad. Ku ku më na pas po dikush? Me ne këtë që për një me e kena këtë që ta. Hej, vallaj be të kam të shpirtit ti, shumë du. Vallaj, e, shyqyr që ndodhe në zyre teme, e, nuk u shojte me se, se kishe shoh more e kisha pas më Ja, po, po, çfarë? Ama jo, kom nuk të arrestoj. Po, Hajdar, kundër është aty për ja. Po po, po, këto i kam të mija, kështu civil ka. A, E, një mirë, po, punës i kam të qirë. Shkova. Rrebe? Ja, shkova do të me fitu pare me të majtë dy qysh do të. Se në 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 zbërlite. Ani, bac, hajde, hajde ti e di, hajde shif, mu unë veç ta qes një lujë karter, qëtu edhe vi. Dal në tokat. Ani, ani, bo se t'ja rritësh. Hajde. Po, Hajdar, baba shka boni, më. Esnafi Hadet esnafi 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 fundin beti Po nani, Ha, alo be, s'më dole rroga jam të prit. po hala s'ka da hala? Jo be, Ato të ta pare, ma pa mbi t'ken me ato gjimi muare pas. jo be, s'farti, jo be, a? Ha? Ami, ami se i kam të plane për mi bajt. Po e far plane me këtë dalësh be. Jo be, me këka, po, thash dalë në pazar të blejt të patike të të qësajnë. Oh, gjinami, Po. sa kitë më vaj. No, meri, meri në që këto. Nam, nam. A di qysh, nam edhe karticën. A e karticën, far kartice? Që? A në haj që do t'japën e pak. No, meri, ma pa mbi t'ken komplet. Jo, ha, a falim de, karticën s'po me, pa? Nuk të hape karticën? Më loj farë kartice? Qyre, se qëto se di, jam doni, më duket taman se ato tjere që më ke dhonë, i kum harxhu, moti i kum harxhu ato. Po. Po, po, kejt i kum harxhu se mu desh diçka me bo. Po shamë frajk be? Po frajk, po, a jam njeri. Ah. A do të me jetu, kam harxhime. Uh, A? ja bona. Po, be se dëra, dëra, myshterit kë po vinë qëto, kujt po ma ujnë. Ujna ne, Ha. më dalin për patika mërë këto. Dalin e për patika, e në për jakne, e në për qebapa. Jo, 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 a? Për këtë dalin. E qebapa dalin, okej, qëto për qebapa pishtin që, e? O, cufu, a dirë sa të kom donë, që të kije? Ka dalë me se unë a A gjësa ja, e, shpëco se, këgja më keni kështu kënë e fundit. A, va, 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 këshë që me pastru këto e, me, me, me paqëllajise, me... E, more ba, që shto kur e lëshon rrogën, e në punëtorët janë të knaqët, e nuk ka nevojë të të na thosh, punoni, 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 punoni. A të pas ka dalë rroga? Po, A kështë peslosh? faleminderit. Ti është e zovalle që ki? Qysh me batë që kam, qysh që kam. S'po t'vjen pak gjynapi mu, këtë me hile i të ma bo. Pse mërë bas me hile? Qysh, pse me hile? Kjo rrogën më të madhe se temen. Po që kujtove ti? Kjo punon në banak, recepcion. Shkollë e mes me ka të kryme, unë e ti me zanat në punëtori. Se kena bo qështu, se kena bo, lafët s'ken qështu edhe plus dhe rrogën hala s'ma kish shlu. Pse ku dashtë më dalë shu ty rrogën? Në bankë. Në bankë, ha? Ti vesh me kvitancia duhet edhe me bona, pa se më të palë. E, Që gazepin në shpirtin në fit ma përvu. Gjio, ki zarf? Rrogën mëj, zarfja bi këti, Pse një me zarf o batë? se jeme social, majmuni. Mo, se kom di që jemi social. O batë, ta të kom thonë be këtë punë, mos me bo të madhe as të nani as të kurkush. Po se më detyrove, po më qëtë keq para njerëzve, mos e nej baci i keq vëlla. Kap një rrogë këtë dhe rrekju një punës, hajde. O batë, po këto, do më thonë, Rexha veç me mi pa këto, më shkojnë këto pare, le mo me porostit diçka. Se sa dashte ti po co, prej te unë jetu marrë rrogë minimale, prej socialit, njëjt, ma shumë se na po paguhesh ti. O batë, po këto veç korip së më del me blete, a di sa ha une. Ja, me të vesh me ta morë me ta shullovat atë atë lukth më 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 bull. Çka më të bënë ty? Zari jam unë me juve. Ne që me qaros bacin me çu dikon spa. Ju kur hiç puna juj. Nani, hajde, e, porosiat edhe ti rrekemi punës. Ha, sot s'ka ardh asnjë porosi. Hiç asnjë, ha? Asnjë, askur s'ka pingrau. Diçka s'ë në rregull këto, jo ka ndodhur diçka këto bëca. Jo, Se batë, që mendon? a diçka, unë po mendoj se batë se keti ka fajet. Qëre, kryesore në rrogët i mund me se ato në teatr. Qe. Dikush ma ka qitë zonin e zi mu në qarshi. Që s'janë të marrë gjinja. Me qëllime janë të ma bo, vesh me ma hu punën. A diçka, ma mirë për shkoj po rri me Albulenën se sa me një këto muhabete. Ju punoni sa të mundeni. Si mos këtë punë, bile punoni. Ej, o cufo. Të shtaj, a në rrjetë sociale i a në socialno? Ti, nani, si, si merë do vesh dhe punë ti, se... Qëre, unë e për me jam me social. Po, që e këna bo një dalavere me bacën që se po kam qef me morë edhe kështu por edhe për socialët, mos me prish socialën. Se si të më shloj bacën, kitë parë në bom, ma nolin social. Ha, qëlla, qëlla, ta e me diluk hajshe, ha? Jo, vesh një e kam në shpi. E, E la, la. laj që ato me që ato ha. Tham kështa u si metaforë është. A u be edhe ti gjë i kështu në metaforë, theka. Lem se në halët mija. Të hisha me nune? Pse na? Esnafi, Haget Esnafi, Esnafi, Esnafi von din Betty. Uaj, nani! A të kom thënë me si benzine se dhe aty të shku një kajt, a mora vesh? O, bac, o, majmun! O, Më falni nëse jeni myshteri, falni për fjalorin, po nuk punojmë sot. Po, a ti... Hajde, qa vone, a je mirë, a u lodhe se disha që ti po, tash të baj pak një hajgare të vogël. Ku je be ti Kazanova? Pse be ti s'rri urt? Qa ki? Qa je tu lujt me mua, qa ki? Fol vlla, dil drejt n'temë se jam lodhë. S'u fol n'temë jam pej fjalës parë që ta kam thonë. Qysh me qatë llaf kavanoza? Ku a nani? Nani nuk o këtu, e ka dalë. Ai se ta merr rrugën 3 ditë nuk e ki që këne pare. Po, Po. A ban ti mos me i afru hiq Dua Lipës? Mos me i sill rreth ushkurit? Kujt? Qysh? Cufa mos ma luj budallën se jam thy me njerëz si ti. Kshire? Kshire ku ma ka qitë dorën qofë, hiq pa i thonë, hiq, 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 ve. Ja kjo montazh! Këtë montazh se këshyre pe diktoj këtë trubull të natë Po sha, që të disi u që rofë, sha që, jo. Kshire tu kshirë fustan të bardhë. Që tu e kam lini zinxhirë. E qa po do me thonë me këto foto, Hajdar? Me këto foto du me thonë cuf, mos ju afro se të hargjoj. Që kaq? Jashtë! Jashtë, Hajdar! Me njerë me ndonja, që mura vetë, jashtë, që ti jashtë! Ti mu po më kërcënon, a? Që se po ta të boll, që të më për me qafë ka ke vjetë të në merë këtë tallin këtë, këto që pi bujmë të kujtë në qite, mërë mërë hajvan! A, më shojti? Qajta! Ha! O, Hajdar! O, Hajdar, o! Ha? Ha, s'ka të nej? S'pa shu, Hajdar? Qysh? O, kuqe! Hajdar, ja keni gjuhën e zhallë po me fol. A si kujtoj ma mirë fjalë? Qa është? Qa është bërë masë që të ma ke pru? O, kuqe, nuk ka dill, Hajdar, s'di pse e kuq. A po tani krep të li ftyrës, pa. Ja, ja, Hajdar, Po, çoj më djalin? Çoj më djalin, çoj më djalin se vllazni jeni se s'ban më rreh kështu shajni. Ka Ka, o, bas, bas, të mori, të mori bukët, të mori bukët, të mori bukët, bas, bas, të mori... Majmun! Nga mu kap, mu morë vesh si njerëz. Mas tej po thojnë, po therën në dyqanin e bacit. Ma qitën zanin e zi. I lem, ta me s'kejt, bas, ka me vi kejt që ta, ka me... Garo, Valla ban, hatria se që këta sot e kishte la hoxha. Që që po thëmë, qa u kuqe pasi si, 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 graqu, që ke shkum bas pigohet, o, fal basi se ti, që tu shtrit me mete, kur kush mos me t'pa që i gjallë. Të një që, i keni qitë po vetë shka keni po, njeri zyrtar. Pa, që këta? Mos më shërra! E shko ka zë se në qodhës tonë se musa kusari në gjallë! Mos më mëqu si zagar me në zbërnit pare! Ti ka qënë ka nga dhe në qanë! Keni me po, po mirë hajde në stalit, hës dhe me qirë. Yes, O, o, bas, bas, Keni me po. Me se ta! Hajde. o, bas, o, bas, Kem që legoj se për mi. a, bani, diçka, Shaki, a, a ti qysh ai na po ftyrat. A një shka? Po shu desh me lonë gjallë, u desh me kop me bu këtë rripa rripa si me shtot që tu me bo. Isuf, lufta sa po ka fillu. Oh, aja, A, të kërshiti? Kriste. Këto. Këto, këto, këto. Ka dale vesh. Do se Albulena ka një herë në krizë, po. Ja më se unë e kam bites me majtajn, që që është Kristi? Esnafi Hajde esnafi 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 fondin beti Bas më shëgon. Për se ty ka plumi prin vroj. Të ta për bas. Jo, jo, për të provokoj një herë. Të shoh. Edhe më më vra, më vra në dorë. Të shtirë se s'pas të Kuku bas kësh, kam ikë në në rrugë. Ej, Isuf, të vjen autoblinda. Mund ta bëj kudra më rrdhift. Ti më njëherë gjuhesh në kësi opës, mos më lo me prit. E, pse po më thu kudër mu? Është po them ty, është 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 diçka që është e padeshifruar, është fjali e padeshifruar, është kod që përdoret në shtëpi. O pas, pas, qa ka lidhen atë me përdor terme se aj hajdari se na një zonin na një aj. O, kukunoja do të me kthy obligimin ushtarak, bërso sa ma shpejt se na shkoj damrenia. O pas, e, di qysh, e, s'po ma kap hiq logjika, e pse me na arrestu neve ata? Qysh më e pse? Po. Ta ke ka e kop njërin? Ke shka e Kush policin zyrtar? Ke shka e kopi. Hajde sa burgi më ca. Mos hyf të asaj pune se na na, na merr qafë krejt. Ani, ani nasht, nasht bas se s'kem qare pa u faru. Zaten unë me social jam, s'kam kujt t'i vi, hiq, do me thonë këtë minus jam. I vjen rexhës. Po mirë e ki, mirë e ki. Kuku. Zarf! Ai, ku qaj zi? Zi! I bardh, bet. O, bat pas një prurje të reja, sot. Po, ku, kush ka me në armë, ama, ama ti. Ja, ka po të lexoj unë se kam qejf. Hajde, ma shpejt, ma shpejt, se në Pa, këtë po gjetë të Hajdari na ka çu Po, letër. po, mos vet për neve, të ca. Ti vigilant, ka pak këshyra ne. O, sa interesant. Hajde, më i farë interesanti, ma shpejt, lexo. Pret, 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 se kjo ka procedurë. Veç një anicë. I nderuari dhe shumë i respektuari, Musa Kusari. A, që të rani? Pas, O, kena që- hinë në Reumik, më duket me këto Shqipnisë dina lidh lajmet e gjallëve. Traku me qataj. Gjykë se pa më shtrejua, Musa. Me frajmë. Pas analizave të bëra nga Instituti Mikrobiologjik dhe Kimik, kemi konstatuar që Dong, dong. Dong, dong. Dong, dong. ADN-ja e njëjtë me të vajzës dua tatëpjeta. Dong, dong. Dong, dong. Nuk është vajzë e juaj. Ta-dam! Nuk yes! Bas, E kom dit. Ha? E kom dit. Ah, këtë shau, a? Ja, ja, më s'kam dyshu pa që ashtë jarë. Bas, sa po, pyetje kjo sta. që ke pas shumë femna tjera, ha? Ja, më, ja, më çfarë ti, ja, me thonë ashtu, u desh kemi ja bë dhe ju analizat. Ja, S'ke pas kurgja me në në dus, ha? Ja, më që jemi pas konë të angazhu me një farë fondacioni kështu me i kre plakat. Kurgja s'ke pas, domethënë? Ja, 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 çfarë, ja. E Kjo pi bje që tash se une, për shembull, duan muna me pas femën, ha? Do më thënë, muna mu bashku unë me ta. O, Isuf, Isuf, qërë, qërë basin që po të kallzoj. Edhe me ka dua që ka jam. A di? Po. Me pas dalin analiza që është që ka jam, ty të bje mu martu me to, se si jem një gjak mërë basun e ti. Po, po, sa po do ama qohet sa ma. Ah, bac, s'tash po ma lidh kejt, do më thënë, ti shpijen nja di, numrin nja ki, ti që tash po s'ka met me thirë, thuj, hajde banu bashkë me cufën, se a di, po a fort t'ja kom përplas a di qantën, ha? Qashtu më burri. Jo, sa Bravo, burri, që ka unë zemra po- ma ka bona një. Jo, unë po du mu bashku, Pa, bac. që tash e thiri basin. Hajde, thëre, Që që tash e thiri, që tash. qa ke kjo, bac? Ku gjo, he, he, ku gjo, është prova. A di se jam bo imun më ndaj qëtinve shpullave tua, bac, jo më shtëru. Zoti, që... Shkojmë me metodën e sofistikume. Jo ka humbi Magasaki. Oh, bac, bac, ta mori po, ta mori rritës, bac, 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 ta mori po, bac, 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 oh, bac, Feltesh. bac, bac. Ti që ka ku kepsi, pse u menove ti? Ah, ah, harrova tu kallzoj. A mush këtë dyqani për para me specialcët, me ato veturat mëdha gjeta, me toki voka në përdur. Jo, bre! Po, po, po. Po, mos bani panik! Po, po, Mos bani panik! Mos bani panik! Ka dale! Bac, ta dojmë shoki kejt! Ha? Bën, ta ta dojmë shoki kejt! E qe... It's nothing, it's nothing von din Betty. A shaj në shallike që ja lyn ti rrotën, e që neve na ti na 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 zbërlite pare. Po një më të them që edhe një herë me bo me përmend emrin tem. Kam a vëlla bashkë. Qdosh, Faleminderit. ti... Hajde, pishto, mu i besë. Rexhain, forcohu sot. Punoni, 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 punoni. Pas ka dalë rroga. Po, bac. A është me shtosh. Faleminderit. Në që me qarohen spaci me quraj nej, nga për speha. Jam të shekit kuptimi. Që? Mos të më shok se zakon me ardhë me na, me na, me na zbërlit parë. Po të me këna ka të beshtë që soja, që 20 epizoda. Që ka dhe në qallës tande, që mos ta kusari në gjallë, edhe mos me na qu si zakon me na zbërlit pare. Kur i keshën që shkoj, kështë të lashë.